Që ky popull e meriton kryetarin e kuvendit, që ato që e kanë propozu Vetëvendosje. Për besë, unë jam të kqyrë edhe Fitore Pacollin e kisha votu. Edhe kisha votu edhe në një tjetër. Ka pas do probleme me toka që ty me megja, pa ato janë për gjashtë faqe në këtë Kosovë. Për besë dile nuk di ja marrë pjesë mo. Ule vesh pak telefonin, Nuk ka kera. kush në strategji ose në taktik, po veç jemi mirë qështu, jo të shku në rrjedhën e vetë. E kemi pa mas pari me atë konfirmimin që na jemi 6 deputet edhe që ato nuk e votu. Tash ti po shihet që veç po dojmë një vend qështu, e, kjo pesha e fajit ma e madhe për këtyne që i kanë 42 vota, plus me ata aleatë e vet. Po duket se tash populli të Kosovës, po them, që ashtu që kemi votu, që ati që ja kemi dhonë shumicën, menoj që duhet edhe kryetari i parlamentit mu zgjedh që ashtu që kanë votu populli i Kosovës. Edhe nuk mujmë na me ndryshu. Se kishim një situatë tjetër, nashta e kishim zgjedh këtë problem. Që i kjo, që Që ky popull e meriton kryetarin e kuvendit, që ato që e kanë propozu Vetëvendosje. Si s'po votoni Se sot? nuk e voton. Po për besë, unë jam të kqyrë edhe Fitore Pacollin e kisha votu. Edhe kisha votu edhe në një tjetër. Ka pas do probleme me toka që ty me megja, pa ato janë për gjashtë faqe në këtë Kosovë. A një propozu partitë që me votu me të ka se nëse Për votoni besë, në e, unë jam kërgja praktik. Kjo është kushtetuese, ju takon atyre. Qa po më intereson mu janë vesh imazhin Vetëvendosje. S'kan donë le të qetë, t'ja votojmë edhe të kalojmë, le të konsumon Albin Kurti që atë pjesën e vet të formimit qeverisë. Nuk mundet me bo, kalojmë pastaj në opozitë. A do ta me votat Po e boni, po e boni Albin Kurti qeverin, që ky popull e meriton një qeverisje të Albin Kurti, që ashtu se këta kanë po. votu të dielën, po. Nëse e propozojmë Për besë dile nuk di ja marr pjesë mo. Unë e pisho të deklaratat të opozitës për dalin të dhojnë, tani kur gjo s'kërkojnë, as kemi bëjë, besa. Duhet diqysh me gjithë, nuk bëm ata këtë. diskutu brenda partisë me Po. Unë qëndrimet e mia gjithëherë janë praktike edhe qysh me dalë për çështje. Nuk është që jam lodh prej tyre, as nuk po minoti me kërkon. Pra votat e aleancës janë të mjaftueshme për në zgjedhje. E vënë vërë na gjithë. Po mirë, po na jemi si opozitë edhe kemi thonë që duhet si opozitë duhet me afru një ofertë për qytetarët. Si opozitë. Edhe tash jeni të vorën pak, po këta as opozita s'po mbledhet me bo det qysh më dalë për kësaj situate. A di na jemi partia më e vogël këtu. Na po presim për këtyre që janë pak më të mëdhenj. Po para them një me dy kavale, në po që keni pas komunikime se po ndryshon. Ja, pra vish kom raporte kolegiale. Nuk më si kom diku në nëjë sen, ose si kom nëjë projektin që mi thonë dush, mos e votoj.